Prokuroria pra në gjukatës së shkallës së partë të juridikësionit për gjithë shumë tiran ka përfunduar e timet dhe ka drguar në gjyshtë të pandeurin. Pation Murati për vepron penale të pastrimit produkteve të veprës penale apo përfshirjes në veprimtari kriminale. Me anë të një njoftimi, Prokuroria Sjeron se nga tërsia e provave të grumbulluara gjatë e timit para prak, rezultoj e provuar se kështetas me anë të pasuris para kesh. Të kryuar nga veprimtaria e kundraliqme e vjedhjes dhe trafikimit të lëndve narkotike të zhvilluar në Itali, për periudhën 2014-2015, ka investuar në pasurit të paluajtshme dhe të luajtshme, duke i transferuar ato Në emër të familjarëve të tij, nënës dhe vëllëzërve, me qëllim mbulimin e origjinës së tyre dhe për të shmangur çdo pasojë juridike të motëshme mbi këto prona. Murati është aktualisht i kërkuar në nivel kombëtar për evazion në vitin 2015, pranimin e mallrave të ndaluar, posedim abuzim të armëve, pjesëmarrjes në krime dhe për trafikim të lëndëve narkotike. Në kërkim për një sërë vepra penale nga pjesëmarrja në organizatë kriminale tek trafikimi i lëndëve narkotike, Prokuroria Tiranë çon në gjyq shtetasin Fatjon Murati. Shto pasuri në emër të nënës dhe tre automjetet në emër të subjektit dhe vlezërve të ti nuk justifikohen me të ardhurat e lishme të realizuara prej tyre thekson në njoftimin e saj organi akuzës. Në materialin referuas, thuet se ky shtetas në bashkëpunim e gjasht personat të tjerë vepronin Si pjesë e një organizate kriminale të arrestuar nga policia italiane, fillimisht me tendencë vjedhje dhe më pas e kanë zgjeruar aktivitetin e tyre kriminal duke përfshirë edhe trafikimin e lëndëve narkotike. Ky shtetas është aktualisht i kërkuar në nivel kombëtar për evazion në vitin 2015, -në, pranimin e mallrave të vjedhura apo sedim abuzim të armëve, pjesëmarrjes në krime dhe për trafikim të lëndëve narkotike, thuhet po ashtu në njoftimin e prokurorisë së Tiranës.